Kremlini u ankua për ecurinë e bisedimeve dhe ka dalë me pretendimin se negociatorët e Rusisë janë duke investuar një energji kolosale në përpjekjet për arritjen e një marrëveshje të mundshme paqe me Ukrainën. Por delegacioni i Kievit, sipas zëdhënësit Dimitri Peskov, nuk po hidhet në veprim. Ne nuk po shohim prej palës ukrainase një zell të ngjashëm me atë të Moskës, të shprehur ai. Ndonse konfirmoi se elementet e një pakti të mundshëm paqeje prej 15 pikash të zbuluar nga Financial Times janë në agjend, raporti në përgjithsi si pas Peskovit ishte i pasakt. Volodymyr Zelenski më herët i tregoi vijat e kuqe Rusis duke i mëshuar ide se prioriteti i vendit të ti është rikthimi i integritetit territorial. Bisedimet për Ukrainën vazhdojnë. Prioritetet e mia janë mos të qarta, fundi i luftës, garanci për sigurinë, sovranitetin, rikthimi i integritetit territorial, mbrojtja reale për vendin tonë. Një ditë pas fjalimit në Kongresin Amerikan, presidenti i Ukrainës u drejtua edhe Bundestagut gjerman, ku i kërkoi Gjermanisë të shembë një mur të ri, atë mur që pushtimi rus ngriti në Europë. E falenderoj Gjermaninë për ndihmën e saj, por ndihma erdhi shumë vonë për të ndaluar luftën. Ju deshet të vazhdoni biznesin me Rusin, dhe tani ja ku jemi në mes të konfliktit. Ishit sërish duke mbrojtur veten tuaj pas një muri, që as nuk e pat dot atë që ne po përjetojmë. A i bëri thirrje ligjvënësve gjerman të frenojnë agresionin e Rusis dhe të vendosin sankcione më të ashpra mbi Moskën, duke theksuar se paqja është më e rëndësishme se paratë.